Mara, nuk kemi folur fare për portet, po shojmë Durrës që po zhvillohet, po ndërtohet porti i ri, dhe ndërkohë që ai që ishte ekzistues në Durrës u zhvendos për në Porto Romano. Ku jemi me investimet atje dhe me punimet? Është duke u zhvendosur në fakt në Porto Romano, ende nuk është bërë transferimi i plot. Ka një ngërç, ishte thënë paktën në fund vitin e vitit 2022 që Porto Romano, porti i ri, do të ishte ndërtuar në fakt me vetë paratë e portit të Durrësit, sepse është një autoritet portual dhe menaxhon një fond caktuar, por në fakt pas studimeve të fizibilitetit, kur u pa që shuma e kërkuar ishte më lart se sa ajo që mund përballonte porti i Durrësit, u kalua tek ideja që do të bëhej nga, le themi, me financim të huaj, por edhe kjo skem në një farë mënyre nuk dha rezultat, u hapën disa herë thirrjet për investime ndërkombëtare, por nuk rezultoi suksesshme dhe së fundmi edhe me rishikimin e buxhetit, një pjesë e fondeve që ne pam që Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë kishin kaluar, posaçërisht për ndërtimin e portit të ri në Porto Romano, që do të jetë, le themi, ndihmës i portit kryesor i marinës në portin e Durrësit. Punimet vijojnë, për momentin le themi infrastruktura është e përqendruar kryesisht në ngritjen e njësive akomoduese, pra hoteliere, por edhe njësi për banim, dhe pjesa tjetër, faza tjetër, apo për marinën e Durrësit, dhe pjesa tjetër, le themi, projekteve, pasi të përfundoj infrastruktura akomoduese, do të kemi dhe atë portuale për të kaluar më pas. Por problemi për momentin është vetëm tek Porto Romano, sepse duhet nisë puna atje për të ndodhur transferimi i plot i kontejnerve, por edhe, le themi, mjeteve tjera në port. Me qenë se përmende marinën e Durrësit, a janë vonuara fatet, Mario, të këti investime? Jo, për momentin jemi brenda afateve, ngërgji vetëm që mund të pezulloj këto afate, mund të ishtu këto afate, është pjesa e Porto Romanos, po tash shmë që u zgjidhe dhe pjesa e financimit, pra do të ndërtohet me parat e buxhetit të shtetit, mund të emi që në fakt mund të jetë brenda pritshmërive dhe brenda afateve që në 2026 të kemi edhe, le themi, qeljet e para, aktivitetet e para konkrete.